بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، من الله تجث مشيش مت مشيروسك لفدريمة برسوس ريتكون الله تزوت تكريسك لفدات دشبتيمي الله تيوفشين برمافيسنيكو نبنغا مرفي ذات درغوارفي për nga merin tonë Muhammedin, për familjen e ti, shokët e ti, si dhe për ata që e ndjekin rrugën e tyre me përpikmëri deri në ditën e gjikimit. Mëtej. Tema e radhës, pohimi i cilësisë së shikimit dhe dëgjimit për Allahun e lartësuar. Autori, Allah më shiroft, thot, wa an Abi Hurairah radiallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu aleyhi wasallam, qara hadhi l'aje. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إلى قوله إن الله كان سميعا بصيرا ويضع إبهاميه على أذنيه والتي تليها على عينيه رواه أبو داود وابن حبان وابن أبي حاتم ترسمتون أبو هريرة رضي الله عنه سكثان سيد رجوار الله صلى الله عليه وسلم إلى زكاة عيد Allahu ju urdhëron që ta qoni në vend amanetin e të zotëve të tyre. Deri tek fjala e tij, Allahu dëgjon dhe sheh çdo gjë. Dhe ai i vendoste gishtat e mëdhej të veshët dhe gishtat tregues të sytë. Transmeton Ebu Daudi, Ibn Hibani dhe Ibn Ebi Hatim. Sheikh Fauzani në shpjegimin e këtij hadithi thot, amanet është çdo gjë që një personi i besohet. Qoftë ajo një punë, pasuri ose ndë një sekret. Çdo lloj përgjegjësie është amanet, pra nuk është amaneti vetëm kur dikush të lë një gjë materiale, si që kuptojnë këtë disa njërës thjesht, por amaneti është i përgjithshëm, për çdo gjë që të besohet. Njeri ju e ka detyrë që të qenë në vend atë që është dhënë në mirëbesim, dhe të mos e shkel amanetin. Allahu i lartësuar ka thënë, Ja e juhëllëdhina amanu, la të khunu Allahe wa rrasule, wa të khunu emanatikum, wa entum ta'lemun. O ju që besoni, mos e trafthoni Allahun dhe të dërguarin, dhe mos e trafthoni amanetin, duke qenë se ju jeni në djeni. Po ashtu ka thanë, walladhina hum li emanatihim wa ahdihim ra'un. Dhe ata të cilët kujdesen dhe i ruajnë amanetet dhe marrëveshjet e tyre. Pra, kjo është amanet midis robit dhe Allahut, midis individit dhe udhëhecit të shtetit, si dhe midis individit dhe njerëzve. Allahu thot, Inna Allahe ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allahu ju urdhron që ta çoni në vend amanetin e të zotëve të tyre. Kjo ajet është i përgjithshëm dhe ka të bëjë me çdo gjë që lidhet me çështjen e amaneteve. Edhe pse kjo ajet ka zbritur në lidhje me caktimin e detyrave dhe përgjegjësive, dhe se udhëheqësi e ka për obligim që ta ngarkojë me një detyrë atë që është i Zoti për një punë. Dhe të mos u bëj lajka njerëzve duke u dhënë detyra atyre që janë të Zotit. Shkaku i zbritjes së këtij ajeti ishte që çelësi i Kabes t'i kthehet familjes Beni Shejbe. Dhe kjo ndodhi kur pejgamberi a.s. e çliroi Mekën, Aliu radiallahu anhu u mori çelësin e Kabes familjes Beni Shejbe. Me këtë rast, Allahu zbriti ajetin, Inna Allahe ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allahu ju urdhron që ta çoni në vend amanetin e të zotëve të tyre. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mori qelsin nga Aliu dhe ja ktheu familjes Beni Shejbe. Dhe ky qeles do të mbetet në duart e kësaj familjeje deri në ditën e kiametit, siç ka njoftuar për këtë pejgamberi alayhisalatu wassalam. Pra, shkaku i zbritjes së ajetit është i veçantë. Por se fjala në ajet është e përgjithshme, dhe ajo që merret parasysh është fjala e përgjithshme e jo shkaku i veçantë i zbritjes së ajetit. Siç e kanë pohuar këtë parim dietarët e tefsirit dhe të usulit. Kështu që ky ajet përfshin çdo lloj amaneti, qoftë ai material apo moral.
Por çdo detyrë që njeriu ngarkohet, ajo është amanet, midis tij dhe Allahut. Abdesi është amanet. Pastrimi pas marrëdhënies me bashkëshortën është amanet. Gjitha veprat në të cilat Allahu e ka ngarkuar njeriu janë amanet. Dhe të gjitha veprat që Allahu ja ka ndaluar njeriu janë amanet. Kështu është edhe me të gjitha veprat, pasuritë dhe borxhet të cilat u janë besuar njerëzve. Ato janë amanet. Njeriu ka për detyrë që ta ruajë amanetin dhe ta kryejë atë për çfarë do gjë, për çfarë do çështje qoftë ajo. Nuk ka njeriu që të jetë i liruar nga amaneti. Edhe fëmijët janë amanet dhe babai mban përgjegjësi për ta. Amanetet janë të shumta dhe të lloj-llojshme. Për këtë arsye Allahu i Larguar ka thënë: Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih. Inna Allaha kana sami'an basira. Allahu ju urdhëron që ta çoni në vend amanetin e të zotëve të tyre. Dhe nëse i gjikoni njerëzit, gjikoni me drejtësi. Sa e mirë është kjo me të cilën u këshillon ai, Allahu dëgjon dhe sheh çdo gjë. Pika argumentimit për këtë jetë është fjala e tij: Inna Allaha kana sami'an basira. Allahu dëgjon dhe sheh çdo gjë. Në këtë ajet Allahu përshkruhet se posedon të dëgjuarit dhe të pamurit. Dhe se ai është dëgjuesi, semi'un dhe shikuesi, basirun, që dëgjon dhe sheh çdo gjë. Këta dy emra të Allahut pohojnë se Allahu posedon të dëgjuarit dhe të pamurit. Sektet e devijuara nuk i pohojnë këto cilësi të Allahut. Ata i interpretojnë cilësit dhe emrat e Allahut dhe pandehin se ato janë metaforike. Këta sekte thonë, Allahu nuk posedon të dëgjuarit e vërtet dhe nuk posedon të pamurit e vërtet, por se këto emra dhe cilësi janë metaforë e nuk janë reale. Këtyre sekteve u kundër përgjigjemi duke u thënë, i dërguari a.s. e ka shpallur të kot dhe të pavlesh me këta, që thonë ju, dhe ka sqaruar se të dëgjuarit e ti është i vërtet, pasi që a i vendosi gishtin të veshët për të bërë të qartë, se të dëgjuarit e Allahut është i vërtet dhe se ekziston, si dhe vendosi gishtin tjetër të sytë e tij për të sqaruar se të pamurit e Allahut është i vërtet dhe se nuk është metaforik. Me këtë që bëri i dërguari alayhi salatu wassalam, refuzoi ata që interpretojnë emra dhe cilësi të Allahut. Dhe ky hadith tregon se është detyrë që të pohohen ato ashtu siç kanë ardhur. Dhe ashtu siç kanë ardhur argumentet që tregojnë për Allahun. Pa i ndryshuar domethënien e tyre, pa i mohuar, pa pyetur për mënyrën se si dhe pa i shëmbëllyer ato. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. I pastër jeti o Allah nga çdo mangësi, ty të falenderoj të lavdroj, dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç teje. Kërkoj faljen tënde dhe pendohem te ti.